Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për fenomenin e fundit që ka ndodhur në rrjetet sociale. Do të flasim pikërisht për videon që qarkullua e një 20 vjeçare ku Vjerri dhe Vjera e kap pikërisht nusën e djalit i cili kuj fundit jetonte prej vitesh në Gjermani. Është ngjarja Eli Brazhdi dhe protagoniste kryesore ka qenë një 20 vjeçare. Ndiqni materialin e përgatitur nga kolegja Nila Hmataj dhe rikthehemi me zërin e 20 vjeçares drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për dhën edhe ajo versionin e saj të kësaj historie. Rrethia është ende një nga problemet e familjeve të ditëve të sotme. E tillë është ngjarja që ka pushtuar botën mediatike, thuhet se një 20 vjeçare nga Li Brazhdi është kapur në banesë nga Vjerri dhe Vjera, duke tradhtuar bashortin e saj. E rënd ka qenë situata ku mes tyre ka pasur ulërima dhe britma. Ka qenë Vjerri i cili ka tentuar të dhunoj nusen, duke ditur se ishin duke regjistruar këtë ngjarje. Por edhe reagimi i Vjerrës ka qenë i fortë, e ndërsa nga ana tjetër nusja pretendon se kjo është një ngjarje e stisur, pasi ata gjithmonë kanë pretenduar ta largojnë nga banesa nusën e djalit. Për më shumë, ndiqni emisionin. Ditën e sot me zërin e 20 vjeçares do ta kemi pas pak në studio për të hedhur dhe ajo versionin e saj. Çfarë ka ndodhur pikërisht dhe kush i ka shpërndar të gjitha videot e pacensuruara? Redaksia e emisionit Me Zemër të Hapur i ka, nuk mund t'i transmetojmë dot. Jan pamje shumë të rënda. Shikohet një 20 vjeçare e cila në dhomën e saj të gjumit është me një person i cili pretendohet se është i dashuri i 20 vjeçares, ndërkohë Vjerri, Vjera dhe disa persona të tjerë shikohen me mjete të forta në dorë dhe paragjykojnë 20 vjeçaren, por njëkohësisht edhe djalin i cili thotë që nuk ka DNA në lidhje me martesën e 20 vjeçares. E martuar prej 3 vitesh me djalin e tyre i cili ndodhet në Gjermani, vetëm 20 vjeçare pas pak do të jetë me mua në studio për ta komentuar gjithë të fenomenin e rrjeteve sociale dhe si dolën videot e pancensuruara në portale, do ta tregojmë vetëm pas pak me mua avokati zoti Gulsen Zhllima. Përshëndetje avokat. Në këtë studio kemi folur gjithmonë për fenomenin në fakt të tradhtisë bashkëshortore. Do të flasim për këtë fenomen sot, po do të flasim edhe për fenomenin e shpërndarjeve të atyre videove. Kush i bëri, kush i shpërndau, a është marrë në mbrojtje 20 vjeçarja, ishte në shtëpinë e saj, në dhomën e saj të gjumit, ndërkohë që shikojmë Vjerrin, Vjerën me një fjalor të paprecedent, pavarësisht asaj që ato kanë pretenduar dhe ato pretendojnë se është e drejtë e tyre, apo jo, dhe tradhtia bashkëshortore nuk falet, por janë edhe 4-5 persona të tjerë të cilët mbajnë mjete të forta, fjalori pa precedent, njëkohësisht do të flasim në emër edhe të 20 vjeçares, sepse ka një problematikë të shtuar mbas kësaj ngjarje. Post ngjarja, çfarë tregon në këtë studio, do ta tregoj vetëm 20 vjeçari e cila ka marrë një urdhër mbrojtje, është rehabilituar për momentin tek prindrit e saj, edhe aty ajo do të ketë probleme, por gjithsesi i flasim pas pak. Për balltejë do të jetë Marcela Lekli, psikologja jon. Përshëndetje Marce, mirëserve. Një fjalë të shkurtër për gjitha videot që pe? Normalisht është një diskriminim pikë së pari, njëherë për një vajzë 20 vjeçare, për çdo lloj grup moshe, jo për të në çastin e intimitetit duke u shfaqur në rrjetet sociale, pa çka se ajo bëri një gabim, mund themi, qoftë të menduar ose të paramenduar, por duke parë dhe historiku që vajza kishte 3 vite e martuar, është martuar që në moshën 17 vjeçare dhe ne nuk e dim sa ka qenë konsumuar marrëdhënia me bashortin e saj. Dhe janë shumë arsye, janë shumë problematika arsye që e kanë arritur, kanë ndërmarr atë hap. Është shumë kollaj të paragjykojmë, më shumë kollaj të ta ruaj, më shumë kollaj të bëjmë video, por pikë së pari, Vjerri dhe Vjera, në momente të tilla duke parë që 20 vjeçare është fëmijë akoma, nëse në moshën 17 vjeçare ajo ka shkuar në të derë, ka qenë akoma më fëmijë, në vend që ta mbështesin ose ta tregonin në një rrugë më të denjë për të, kur ishin në situata të pakëndshme. Vjera teksa shikojnë në krevatin bashkëshortor të djalit të tyre që po tradhtohet këy i fundit, i cili është në Gjermani. Edhe ai bën jetën e tij. Nuk po kapim rastin flagrant. Nuk ta mbështesin, por veprimet janë të paprecedenta. Nuk po kapim vetëm rastin flagrant, sepse ato diku kanë ndyshuar derisa kanë arritur të kapë. Po. Tregohet qartë në video që ato kanë ndyshuar. Që ato kanë ndyshuar, ka pas shumë mënyra për t'u rehabilituar, për t'u ndërgjësuar ose për ta bashkuar me djalin.
Vjeri dhe Vjera kanë thënë gjithçka në ato video. Kush e ka bërë videon, kush e ka shpërndar në media, sa rrezikon kjo 20 vjeçare, a ka ajo të drejtë të shprehet në këtë studio dhe të flasë apo të kërkojë edhe një falje publike në lidhje me ish-bashortin i cili për hir të së vërtetës thash edhe një herë, bën jetën e tij në Gjermani dhe askush nuk e di çfarë jetë bën ky djalë. Atje thjesht ka marrë një grua, një vajzë që në moshën 17 vjeçare ka çuar tek familja. Ta dëgjoj 20 vjeçare dhe jam në familje shqiptare që i marrin dhe i lën, i paketojnë aty te shtëpia te prindit. Diskutimet në fakt Marcel kanë filluar përpara se tynim në transmetim të drejtë për drejtë, sepse ka një mendim të tij edhe avokati zoti Gylsen Zhllima, nuk po flasim të legjitimojmë në këtë studio tradhtim bashkëortore, është vetëm një studio që ka mshuar fort këtë fakti, por duhet dëgjuar 20 vjeçarja. Alo, përshëndetje. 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 Në radhë partë falenderoj që ti je pjesë emisionit me zemërta, por je protagoniste në fakt e disa videove të shpërndara tashmë në të gjitha rrjetet sociale. Disa portale janë censuruar pamjet të cilat unë nuk e di se kush i ka çuar në portale, por ti ke versionin tënd ditën e sotme për të na thënë drejt për drejt në studion e emisionit me zemërta hapur. Prej sa vitesh je martuar e dashur? Prej 3 vitesh. Pra, ti aktualisht je 20 vjeç, apo jo? Po. Je 20 vjeç. Do të thotë që në momentin që ti je martuar, ke qenë vetëm 17 vjeç. Po, po. Mund të më thuash pak si u bë kjo martesë? Tani kjo martesë isha fëmi. Po? Dhe sikur ma mushën menjen dhe thash nuk e dija se që do ndodhte më mbrapa. Pra, ta mbushën mendjen kush? Ata që ta ofruan si martesë? Pra, ishim blesër? Familje bore në mbushën menja dhe babi im, është e muaj që është familje mirë dhe në mbushën menja më bëm top. Edhe ta një ku arriti puna. Kur thua familjarët e burrit, ata familjarë të cilët kanë qenë të pranishëm në videot, kur ti je kapur në shtratin martesor me një person tjetër, kanë qenë aty prezent në atë video? Pa. Ata janë personat që të kanë mbushur mendjen? Po, ato. Kush? Vjerri, Vjera? Të dy, me thënë rejtën. Të dy? Më shumë Vjera. Ajo që bërtiste edhe më fort në video, apo jo? Po, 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 po. Po ku të njinin ata ty? Unë punoja në Togës. Po? Edhe ato kishin lokalin atë dhe atë njo. Pra, të kishin parë thjesht si pamje? Po. Kishin parë veprimet e tua dhe ishte Vjera që të zgjodhi nuse për djalin e saj? Po. Prej sa vitesh jeton bashorti yt në Gjermani? Ke 2 vite. 2 vite e gjysmë. Pra, kur ti e njohur me bashortin, ai ka qëndruar në Shqipëri? Kur jam njohur, ka qëndruar në Shqipëri, pastaj u fejua me iku në Gjermani, edhe erë prapniti i mu iku prap. Të kuptoj. Ti e di se kush është jeta e bashortit në Gjermani? Çfarë jetë bën ai atje? Jo, nuk e di. Sa vjeç është bashorti yt? 30. Sa? 30? Po. Pra ju keni 10 vite diferencë? Po, po. Ju e keni pyetur njëri tjetrin për para se të martoheshit për lidhjet e tuaja të më përparshmet, se besoj dhe ti ke pas lidhjet e tua dhe ai ka pas lidhjet e ti. Po, kemi pyetur, ai më thotë që s'kam qenë asë fejuar, se martuar, kam punu, s'kam qenë asë liber, nuk e di ma kam mosh menjen dhe... A mund të më thoni pak në këto 3 vite që ke qëndruar me bashortin tënd e martuar? Ke qëndruar në distancë, ti nuk e ke konsumuar martesën tënde? Jo, kam qëndruar në distancë, sepse ai një muaj rrinte dhe këtu edhe ikte, nuk është e shijuam. Nuk e keni shijuar, thjesht një muaj keni qëndruar me njëri tjetrin. Po, edhe ku ishte këtu nuk rrinte, a kupton? Ma shumë rrinte jashtë nëpër lokale, sesa. Pra, ju nuk dilnit bashkë të dy, a i dilte veçmas, ti punoje, vije në shtëpi dhe kaq. Po. Më falë, gjatë kohës që bashorti jytë nuk ka qëndruar në Shqipëri, ti qëndruje me Vjerrin dhe me Vjerrën? Po, po. Më thuaj pak, qëndruje, po? Ma trego pak të moment. Qëndruja me ato dhe donin, ako të ndoni, si të më bëni shërbetore. Qëfar do thotë më donin të më bëni shërbetore? Pra, ti u more në sinuse e djalit të tyre, që ti shërbeje atyre, pa ato ishin shumë të rinë në moshë, me aq sa kam parë nga videot. Ato më deshën
si është më filluan që ti bëj punët, në brenda i ashtë tani unë më punë edhe në dogës. Punë edhe të tani unë aqë fuqi kam. Nuk dia më kupton. Jo, të kuptoj shumë qartë, e dashur, ke folur shumë qartë në këtë studio, prandaj ato donin dikë që ti shërbente. Po, po. Ta kanë thënë këtë gjë, apo e ke kuptuar vetë këtë gjë? E kam kuptuar vetë, kam kuptuar vetë. Ti qëndronë në një banesë me ta, apo ti qëndronë në një banesë tjetër, në katin e dytë, më duket? Në një pallat, në katë dytë. Në një pallat, ata u qëndrojnë në katin, ti në katin e dytë, po ata? Në parë. Në katë parë, ti e paguam vetë qëranë e kësaj banese? Nuk është me qëra, nuk është me qëra. Nuk është me qëra, është një banese e bashortit tëndë, apo e vjerrit e vjerës? Kam blerë në emër të vjerrit. Është blerë në emër të vjerrit, ti jetoja aty? Po. Ti konsumoje ushimin dhe bëje jetën tënde personale në shtëpinë tënde, apo shkoje i shërbeje vjerrit vjerës, haje me to dhe vetëm flia? Unë vetëm flia, kështë fja ime gjitha i bëja të ke vjerë i vjera. Pra ti e kishe banesën veçan tyre? Po, vetëm flia të ke lëshë fja ime, kose gjitha. Vetëm flia? Po, për tërbyja, për gjitha ke ata. Me gjitha të, për parë se të vazhdojmë diskutimin bashkë, gjëndja emocionale e jotja sot, si është? Si? Gjëndja emocionale e jotja sot, si është? Ishtë mirë, jo. Nuk është e mirë, besoja? Jo. Nuk është e mirë. A mund të marri prodhosh edhe njërë qëfar ndodhi, ti ishe në shpinë të ndë, qëfar ndodhi? Unë, përshemë, të veshë që ndodhi atë natë. Po. Atë natë, unë i ka me fletë gjumë, edhe ato nuk e ti që më drogu, nuk e ti që më kishën fukë. Pasë e cekin e kishën nëmë jashtë, kishën i qenë vetën ato. Ka droguar? Po. Po? Kishën qenë të vetën ato. Pra, ti jetoje në shpinë tënde, por me të drejtën që ata të kishin një çelës dhe të hynin në çdo moment në banesën tënde. Po, po, po. Ti ke konsumuar ushqim me vjerën rreth çfarë ore? Çfarë ore? Për shembull, darkë këtë kështu. Ka qenë ora 9, ora 10, ora 8 e mbrëmjes? 9. Ora 9 e mbrëmjes. Konsumove ushqim për ditë siç konsumoje me to. Hëngre dark pra me ta. Po, po, po. Okej, pse thua më kanë droguar? Nuk e di, unë apo ta së mbajem mend, nuk e di çfarë më ndodhi atë natë. Nuk mban mend asgjë. Natën që është kapur, shkove në shtëpi, fillove të ndihesh e keq? Atë natë isha vajta në spital. Po. Na vajta në spital, më vonë oksigjen, nuk isha mirë, kisha më dhimbjen. Vim të trupi, shenja të trupit, akoma kam dhimbje. Pra, ngjarja që në kam mërën, se qëfar ne kishim parashikuar? Në spitalin e Librazhdit, ti je paraqitur rreth qëfar ora? Ishte ora duke 12 të natës. Në 12 të natës? Po më duke të tjerë, se bajta në polici, nuk unë jesha mi më koshet frima, më ndryshe trupi, edhe vajta atje dhe kësha të thone ullën në duket. A mund të më thoni pak, vajtja në spitalin e Librazhdit, ka qënë para apo pas në ngjarjes? Në bas në ngjarjes. Në bas në ngjarjes. Unë duat të ndaloj pak të pjesa para në ngjarjes. Ti ke konsumuar dark, nuk e ndjerë mirë më the dhe vajte për dhe ushtrive në shpinë tënde? Po, po. Në banesën tënde? Po. Në njësha mirë, ku gjë ndjesha si shtrishti, ku që brili edhe, vajta, vajta shpi. Po? Pas ta i nora 10, nuk e di ishte aj djali aty. Po? Edhe ato e erdhen, më kapën me shumë komshit, me skopi, me gjithë gjë edhe. Ti dhe djali që dukeni në video, keni një marrëdhënie me njëri tjetrin prej sa kohësh? Keni muaj gjysëm. Një muaj e gjysëm. Djali e dinte që ti ishe martuar? Jo. Jo, sepse duket edhe në video që ai shfaqsohet në fakt. Megjithatë, në video pretendohet nga vjerri dhe nga vjera që diçka ato kanë nuhatur në lidhje me këtë tradhti. Të kanë paralajmëruar më parë ato? Jo, fare. Thjesht të tregoni pse e çon punën deri këtu, po nuk ka. Në momentin që ato kanë hyrë brenda, kanë pasur çelësin dhe kanë hyrë në banesë, apo jo? Po, po. Dhe aty kanë ndodhur gjithaj spektakli që ne kemi parë.
Po. Ka qenë Vjerri, Vjera dhe disa persona të tjerë dhe tre djemtë të tjerë shikoj unë. Po, ishin shumë gjithë përfikurë, kishin bërë gjithë burat aty, edhe moshën, badanien, më sau Vjerri një fjalë shumë të piset. E kemi dëgjuar? Nuk e kuptojmë. E kemi dëgjuar në fakt fjalorin e ti, por ato në video pretendojnë e dashur se të kam paralajmëruar, ose djalin e kanë parë dhe herë të tjera që kanë mbritur në banesën tënde. Po. E kanë parë dhe herë të tjera djalin? Ti nuk ishe kuptuar që Vjerri dhe Vjera kishin u hatur të rathin? Jo, nuk asë më fanë, asë gjë, thjesht, sikur s'ke ka ndodhur gjë. Edhe tani po ashtu, sikur s'ka ndodhur gjë. Po, megjithatë, ti kishe një muaj gjysëm që kishe marrëdhënie me këtë djalin. A mund ndalojmë pak këtu një grua e martuar, një vajzë 20 vjeçe që shkonte dhe punonte, e kishte kuptuar që Vjerri dhe Vjera e kanë dashur ta përdornin për punët e shtëpisë apo për nevojat e tyre. Ti vetë nuk arrije të shpreshe me bashortin që martesa juaj nuk është konsumuar dhe ti jepni të fund martesës? Unë i thoja bashkëshortit, i thoshe që me gjamani se këtu nuk jetoj dot. E në poshte mu, jo, do të leja të ke mama, do nuk marrë të, do jajtoj ma të, gjitha kupton, bëtëm ke mama, thoshte. Thash nuk jetë dojt do të thash në, jam busi shripëtore këtyre, a i pasër e të mund me vërtit. Po, i e dhënuar atë natë? Po, shumë. I e dhënuar, kusht ka dhënuar? Vjerri, Vjera, më ka të përflokur, shikam dhe kokon, dhimbje, gjyshe, kam trupin vetëm e shenja. Po djemët e tjerë që duke në video të pajisur edhe ata me disa mjetet forta, kush janë? Po, njërë e konatin, njërë janë ato komshit, i kështim vetë gjitha që mos që dilin në për tale. Kush ta ka filmuar gjithë këtë episod? Konati. Konati, vla i bashortit, djali tjetër? I vogli. I vogli, a i jeton me prindrit? Po. Të kuptoj, ti e ndjerë keq dhe ke shkuar më pas në spitalin e Librazhdit. Çfarë kanë treguar ato në lidhje, jo vetëm me gjendjen tënde të rënduar emocionale, po në lidhje edhe me atë që ti pretendon, diçka ke pirë apo ke ngrënë, disa orë përpara se të bëjë dhe video? Po që ato tregojnë? Ata thonë që ata e mohojnë që nuk e kemi bërë gjë, thjesht ata e bëri vetë. Dëgjoj që këtë të dashurin ti e ke futur vetë në banesën tënde dhe që ke një marrëdhënie një muaj gjysëm me të, këtë ne nuk e përjashtojmë se ti po e pohon në studio, por a kishin rënë ato? A kishin pasur në hatje, a kishin rënë ato në gjurmët e të dashurit tënd, nuk kuptohet mirë në video. Pra, djali pretendon se nuk kanë ditur gjë që ke qenë i martuar, por Vjera dhe Vjerri pretendojnë në një moment që të kishin paralajmëruar ty apo djalin. Pra, të kanë kapur në një moment që ju e keni justifikuar, në një moment para filmimit. Po. Djali është pyetur ndonjëherë nga Vjerri nga Vjera se çfarë bën atë pallat, ku shkon, me kë frekuentohet? Jo. Po ty të kanë pyetur ndonjëherë? Haras mua, sa të nuk në ka thënë asë një gjë. Nuk ju kanë thënë asë një gjë dhe ti vazhdoje i qetë marrëdhënien me këtë djalin. Po. A mund të më thua shpak pse krijove raportin me këtë djal? Duke qënë se e kishe paralajmëruar burin për divorcë, por a i nuk të pranonte të divorcoj. Po, tani këtë djalin më përqente edhe thashë base këjën me lidhje, apo së di. Mendon se mund të kesh të ardhme me këtë djalë, cilin e ke njohur vetë pak tënë? Nuk e di, të zekacohem herë, pas taj të shohë. Si ka reaguar në basë në gjarës djale? Së di, e sot kesh. Kesh. Është dhunuar a i? Po. Është dhunuar? Po, të dy. Të dy jeni dhunuar. Kush është personi i parë që Vjerri dhe Vjera telefonoi me njëherë në basë... Në basi mbaroj incidenti? Që telefonoj policinë. Jo, kush është telefonata e parë që ata bënë? Bënë me djalin e tyre, bënë me prindrit e tu, bënë me policinë? Bënë një me prindrit e mi, pas taj morën me djalin e fund fare policinë. Pra, kanë marë prindrit e tu, djalin dhe në fund fare policinë.
Unë do doja e dashur të dija reagimin e prindërve të tu, për këtë gjë do ta bëjmë vetëm pas pak. Menjëherë, mbas një hapësire shumë të shkurtër publicitare. Qëndro në linjë se do rikthehemi përsëri me ty. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt. Është një nga temat shumë të forta diskutuar ditëve të fundit për shkak të shpërndarjes së disa videove në rrjetet sociale, në portale, ku vjerri vjera dhe disa persona, të cilët janë të pajisur me disa mjete të forta, shkojnë në banesën dhe në dhomën e një 20 vjeçare, e cila është në transmetim të Drejt për Drejt me ne. Ajo ndoshta ka diçka për t'i thënë të gjithë atyre që i kanë filmuar momente dhe çastet intime, në fakt kur ajo ka qenë me një person, ku ky i fundit është dhunuar djalin në fjalë dhe nuk ka ditur që 20 vjeçaria ka qenë e martuar. Lidhemi përsëri me 20 vjeçaren. Më dëgjoni dashur? Po. Se është moment shumë i vështirë në fakt për ty, për ne, që e diskutojmë në studion e emisionit me zemër të hapur gjithë këtë problematikën tënde. Gjatë hapësirës publicitare, avokati dhe psikologja kanë mundur të shikojmë videot e paçensuruara dhe veprimet si të tuat, të dashurit tënd, por edhe të personave që kanë hyrë në banesën tënde, vjerrit, vjerrës edhe personave të tjerë. Mua më vjen keq që përveç kunatit apo pjesëtarëve të tjerë të kësaj familje, kanë qenë edhe fëmijët e tyre. Dua të ndaloj pak në momentin e parë që ata telefonojnë prindrit e tu, telefonojnë bashortin tënd. Pastaj the policin. Prindrit si kanë reaguar? Unë kam pasur mundësi të flas edhe me nënën, edhe me babain tënd. Prindit të reaguan shumë kesh, mami të ratë fikët edhe babit. Edhe u bën shumë kesh sepse nuk e prisjen. Ishte shumë kesh ajo ndjenjë edhe. E tani babi është shumë kesh, këtë mami sikur e ka lënë me punën, kurse babi nuk mundet. Nuk mundet, edhe është e kuptueshme sa për sa. Mirë, ndërkohë që bashorti ke mundur të diskutosh me të? Kam mundur dhe vetëm kam malkuar. Ma kam malkuar gjëra. Të kam malkuar, të kasharë, si që ndodhe dhe në ato video që ne e kemi parë gjatë hapësirës publicitare. Ke vajtur me njëherë në polici dhe i pajisur me urdhër mbrojtje, apo jo? Po, po. Ke marë urdhër mbrojtje të ruesh nga familjarët e bashortit, nga bashorti? Jo, nga ato s'kam marë, me thëmë drejtën. Përse... Urdhën e mbrojtjes përse ke marrë? Të ruesh nga kush? Nga babai? Nga babai, po. Nga babi, edhe pse me babin jeton në një shtëpi? Po. Ti nuk e di, do me thënë nga momentin moment se ku të vjen rreziku? Po, kam frikë. Ke frikë? E marrë në të mbrojtjes. A ke mundur të sjarohesh me babin? Se unë kam arritur të sjarohem me babain tëndë. Ka mundur të flas, ai të paktën me mua shprehur edhe me kolegen tim Anila Akmataj që ka arritur të të kuptoj deri në një farë pike. Tani unë me babin nuk flas dot sepse ka frikë edhe ai vazhdon me fjalë sepse nuk e dëgjon dot atë që ka ndodhur dhe vetëm kështu fjalë shumë pista. Edhe babi drejtohet me fjalor jo etikë. Po, se ka përjetu e disra dhe tani nuk dëron. Asë në të më shumë asë i gjë dhe... Si me ndonë, në të ardhme, ndo arrish të komunikosh me babajin, tani ti e ke bërë atë gabim, e pranove dhe vetë në këtë transmitim, që është bërë një gabim, por shpikove dhe rrethanat e tua. Ama, ti nuk duhet të dhunoshe, apo nuk duhet të filmoshe, dhe aq më pak të shpërndarëshin në portale këto filmimet. Kush me ndonë se i ka shpërndarë në portale? Unë mendoj që njëzë të burët i kanë qënë në përfaqë, dhe ato i kanë shpërndarë, të tjetër kush nuk i ka. Po pse duaj ky diskriminimi i ty në rrjetet sociale? Nuk e di. Zoti paf në ato. Sa ke qëndruar në spitalin e Librazhë ditat natë? Vetëm një natë, nejta. Bëra nejta me oksigjen, një orë, pastaj bëra serum, dy serume, dhe po nga... Se prapi kam dhimbje trupi. Të kuptoj. I e dhunuar, apo jo, nga dhunimi të dhëmë trupi? Po, po. Po pse nuk vazhdove të qëndrosh në spitalin e Librazhdit, deri sa të rikuperoshe, mos të kishe më dhimbje trupi, dhe ti, me njerë nga spitali, të mos kaloje në shpinë e prindërve të tu, po qkoje me njerë në një qëndër rehabilitimi?
Në fakt atëherë sikur u bërt më mirë, pastaj më mori policia, më çoi aty ke komisariati. Edhe pastaj fola me babain. Babai e në në moment ishin policët, më gjuajti prap. Po. Edhe pastaj sikur mor vesh edhe erdhëm në shtëpi, filloi prap. Natës kam bo farë natë qitë. Të kuptoj. Gjithsesi, me djalin ke folur, që shikosh në video, sepse dhe ai nuk ndihet mirë. Me të Gjermani? Jo, me bashkëshortin, flas me djalin e videos, me dashurin ke folur. Kam folë edhe me thash, dhe të denoncosh, ke parë video të vetë. Pra ai të kanë nxitur që ti denoncosh, apo jo? Po. Të denoncosh vjerin, vjerën, kunatin dhe personat në video, apo? A i vetë ka bërë denoncim? Nuk e di se më ka thënë gjë, po sa të bëjt denoncim ti. A duhet bësh ti denoncim, sepse ndoshtë a i vetë mund të mos ketë guxim edhe të bëj. Djali është nga Librazhdi? Po. Pra ai ndoshta ndihet i bullizuar edhe në qytet, nuk dihet domethënë edhe reagimi i njerëzve sa aq është Librazhdi, ju njiheni gjithë me njëri tjetrin. Sa larg jetojnë prindrit e tu me familjen e bashortit? Nuk është shumë larg, një orë. Nuk është shumë larg, një orë me makinë. Ke mundur të dalësh jashtë banese, banorët e vendit ku ti jeton aty të kanë identifikuar, e dinë që je ti në video? Sa më kanë thënë? Sa më kanë thënë që je ti, kurse sa jo, sepse nuk është. Kam bllaj në Leqi, edhe ai më ka thënë që këtë turp, kur të vitë të vras, sepse edhe ai nuk e përjeton dot. E kuptova. Mirë, ti do me thënë në ndjeshe kërcenuar, jo vetëm nga babai, unë shpresoj me këtë të fundit, me ajsa kemi folur para ditën e sotme me gjithë kolegen time, a i është i qetësuar në një farë mënyre edhe të kupton, edhe të mbështet, ndoshta drejt për drejt nuk ka guxim ta bëj këtë gjë, por veprimi gabuar i yti në ato momente, gjithsesi nuk mund të legjitimohet në dhunë, por edhe në përdorimin e atyre pamjeve. Në qoftë se do të ndiqte bashkëshorti në këto momente, çfarë do t'i thoje atij personi drejt për drejt nga kjo studio? Do t'i thoje që se nuk më morë në Gjermani, se me lekë tup, se me bërë shërbëtore familjes tate, dhe kënë tërë familja jote që më lënoj dhe që më thëjë në internet, që më shpërdoj gjitho. Mund të më thuash diçka, je penduar që krijove një lidhje pa mbyllur martesën? Edhe po, edhe jo. Edhe po, edhe jo. Po. Kujt do t'i kërkosh falje sot? Nga kjo studio? Falje do t'i kërkoj familjes time. Kurse atyre falje kur në kurrë nuk i kërkoj. Falje kur në kurrë. Të kuptoj. Vetëm familjes time. Vetëm familjes tënde. Tjera s'kush. Po familjes tënde pse do t'i kërkosh falje? Sepse, okej, gabova, mami më thoshte gjithmonë, kujdes, kujdes, gabova shumë edhe i kërkoj shumë falje. Që e bëra këtë gjë. Ama nëna dhe baba i the të kanë mbushur mendjen për t'u martuar me djalin e Gjermanisë. Vetëm babi. Babi, po. Edhe prindrit e atit. Edhe prindrit e atit dhe sidomos vjera. Po. Të kishte parë, të vuri gishtin, të pëlqeu, por në fund çfarë ndodhi? Do të bëri sinqar. Nuk mund të përsosim më vend se ime. A mund të më thuash pak si ka qenë marrëdhënia me vjerrin dhe me vjerrën? Keni pasur debate ju? Vjera me vjerrin mi, kurse me vjerrën ju aq mirë sepse ishte keq. Si ishte marrëdhënia me vjerrën keq? Për para këti incidenti të, flasim në bashkëtesën tuaj normale, prej 3 vitesh. Po, tani unë më thoshti që për punët mirë, s'ketë se zhjesh me tirit, ose me mua, pa di unë pëtri të gjëra. Të ndalojmë pak këtu tek punët e tek gjithçka tjetër se nuk e kuptoj këtë bashkëtesën tënde me prindrit e bashkëshortit, me vjerrin dhe me vjerrën. Pra kishit dy banesa. Po.
ti kur vjen nga puna, duhet bëje punët edhe tek shtëpia e vjerrës, edhe në shtëpinë tënde? Po. Në të dyja banesa duhet kujdesesh vetëm ti? Po, po. Po Vera duket në një moshë të re, e cila mund të jetë një koqire ambient shumë e mirë në shtëpisë së saj. Pse shkoje ti? Çfarë bën në shtëpinë e tyre? Fshije, laje, çfarë bën? Fshija, laja, gatoja. Edhe gatoja? Po. Po pse Vera me çfarë merr gjatë ditës? Me thonjë. Ajo, dike jashtë, rrinë të telefon, dhe thoshte që ty të kanë tarinuse, dhe... Pra, ti shkoje në punë çdo ditë, punoje 8 orar? Po. Kthesh nga puna në çfarë ore? Nga ora 3 gjys, punoja edhe kështu, ja është 8 për shemb ose duhesh të punoja deri në gjatë, pak sa prapë unë lofsja dhe bja ke shtëpia filloja punën. Pra kishe dy banesa, banesën tënde dhe të vjerrës. Po. Edhe gatuaje? Edhe fshija dhe laja. Fshije laje. Gatesën, drekën, darkën, ngjesin kush e bënte? Vetëm darkën, kurse ngjesin e drekën jo, sepse isha në punë. Ngjesin dhe drekën jo, vetëm darkën e gatuaje ti. Më thuaj diçka tjetër, ti e kishe një rrogë të ndën. Rrogën ku e dorëzoje? Në shtëpia ime këtu. Tek vjerri, tek vjera? Jo, ke prindrit e mi. Tek prindrit e tu, rrogën të ndën? Ka. Edhe pse ishe martuar? Po, sepse kishe nevoj këto, ndaj. Të kuptova qartë. Ndjeshe, ndoshta e paragjykuar që rrogën që merje e dërgojë tek prindrit e tu? Apo ishe një marveshje me dy familjeve? Për që dërgoja... Parate tua, rrogën tënde. Nuk mbaja zgjë për veten tënde ti? Për shumë maja sa për rrugën edhe për të ngënë. Ose tjera të familjes time. Po bashorti të silte lek nga Gjermania? Si, jo të jo, aq shpesh, më thonë drejtën, më thonë dhe vetëm për ditë lindje dhe kon vinte. Po vinte nga Gjermania atje. Kur vinte? Po familja e vjerrit dhe vjerrës me çfarë mbaheshin? Se ti ushqeshe tek ata? Ato me lokalin. A, kanë një lokal të tyre? Po. Në Librazh dhe me parat fitimet? E kanë lokalin e togës, nëse. Të kuptoj. Mirë, edhe diçka tjetër. Të gjitha shpenzimet e banesës ku ti jetoje, ujë, drita? Si? Të gjitha shpenzimet që ka banesa jote në katin e dytë të këtij pallati. Mund të më thuash pak ujin, dritat, kush i paguante? I paguante Vjerri. I paguante Vjerrit. Po. Mirë, gjithsesi kuptohet që ti nuk e pasur marrëdhënie të mira me ta, deri diku me Vjerrin më the, por ke pasur mos marrëveshje me Vjerrën tënde. Për të gjitha këto, çfarë ka ndodhur, ne do të flasim me specialistët, të lutem mos mu largo nga lidhja telefonike, flet psikologja Marcela Lekli dhe më pas i kaloj fjalën avokatit, zotit Gylsen Zhllima. Po, Marse. Realisht, duke dëgjuar vajzën, duke parë ato videot, dhe ndjehem më thënë duke qënë se jam nën vetë, vajza im është në moshën asaj vajze, dhe të vëja vëndin tim si një nën, por nuk paragjykoj asë një familje në këtë rast, sepse çdo kush e ka temperamente dhe kulturat të ndryshme, por duke parë vajzën që është përkallon një shok, një traumë të madhe, sepse duke ditur që një vajzë që në moshën 17 vjeçare martohet pa dëshirën e saj, duke stimuluar qoftë babai apo nëna, apo dhe faktor personat të tjerë jashtë familjes. Dhe duke parë që një martesë nuk është konsumuar, nuk është ka pasur dashuri, nuk ka pasur respekt, se normalisht me të drejtë që në moshën 17 vjeçare fejohet, martohet dhe bashorti ikën jashtë. Dhe shohim këto janë shumë drama familjare që po ndodhin kohët e fundit në vendin tonë dhe kjo është një nga arsyet më kyçore. Siç e tha dhe vajza vetë, që nëse ai do ta kishte marrë pranë vetes së tij, asgjë nuk do kishte ndodhur nga këto gjëra që ndodhen ditën e djeshme. Por dua të them që nuk jemi këtu të paragjykojmë askënd. Dua t'i them vajzës që çdo gjë do kaloj, do të bëhet akoma më e fortë dhe të shohë përpara dhe të kujdeset për familjen, duke ditur që familjen e ka në kushte të vështira ekonomike. Qoftë Vjerra, Vjerri, bashorti ose personazhet e tjerë, normalisht që kanë bërë një nëse vajza ka bërë një akt të turpshëm, një akt të pafalshëm, ato e kanë bërë 2 herë, 3 herë më shumë akoma, vetëm me veprimin që ato kanë bërë.
në privatësinë e saj, në intimitetet e saj dhe duke tentuar në mënyra të ndryshme për ta ignoruar në gjitha format të ndryshme. Ne i pam videot dhe janë video që nuk jo të gjithë videot janë në shfaqur nëpër mediat sociale, por ishte një traumë vërtet. Unë realisht vetë kur e pash, u traumatizova, jo ajo që e ka përjetuar. Mirë, duhet një lloj jetimi besoi Gulsen nga kanë dalë pamjet, janë shpërndar nga vetë familjarët, apo këto pamje mund të ketë pasur policia e Librazhdit edhe mund të ketë shpërndar edhe policia. Në qoftë se shpërndar nga ana e policisë, pastaj kjo është një gjë shumë e rëndë. Nuk e beson nga policia. Nuk e beson. Nuk e beson nga policia, kjo sigurisht dikush nga ato pjesëtarët që kanë filmuar, dikush nga ata e ka publikuar këtë video. 20 vjeçara deklaron që filmosha nga ana e kunatit, ë? Po, po. Ai pamjet i shkarënda kur tentoheshin në sy të gjitha tyre burrave ti ulej batania 20 vjeçares pa justifikuar veprimin që ajo ka bërë. Tani dhuna nuk justifikohet në asnjë mënyrë. Por unë mendoj se a legjitimuar tradhtin doja të thoja. Të gjithë palët mendoj janë fajtor, bashfajtor të kësaj ngjarje. Ne fillojmë nga vajza e mitur e cila ka pranuar edhe pas 18 vjetë që kur është bërë të jetoj bashkë ata, pra është futet ajo në një jetë të rreme, hipokrite, sa e tani themi të gjëra ashtu si qanë. Normalisht dhe e përdorur, një jetë është tjerë. Edhe përdorur dhe i përdorte. Tani të jemi realist tani. Shko, digjon një mashkull tani, çfarë do të thoj, sigurisht do të thoj tradhtia është e pafalshme. Sepse normalisht çifti, po kur tradhon një burr, nuk e di. Jo vetëm një mashkull, po shohim shumë reagime nëpër rrjetet sociale që burri ka vajtur atë të punojë. Vajza, duke ditur që shumë mirë ja bën, dhe vajza ka thënë që më merr me veten. Për mua, po tani kur ai nuk mund të marrë dot me lekë. Pa legjitimuar tradhtin. Tradhtia është e barabartë dhe është njësoj si tradhon burri, ashtu tradhon dhe gruaja. E para, unë nuk justifikoj dhunën, por ama nuk justifikoj tradhtia. Po filmimin? Po nuk, të filmimi i autoritetet do marrin masa dhe do të dënojnë person që ka bërë edhe prodhimin, edhe publikimin, edhe dhunën e familje të dënojnë ata të jetës. Ti e të gjonë 20 veçarën si thot, mirë që ishin të afrën në familje, zvjerë, vjera, kunati, jo, ata të dënojnë, kishin marrë dhe komshin, ata të dënojnë, se video i pam gjitha, ishin me figura, me figura ishin, me personalitet, me emër mbi emër se cilit. Jo, ata persona do shkojnë nga ligji, tjetër nga ligji. Po këtu nuk duhet të kalojmë atë që, okay, dhuna nuk justifikohet, jemi dakord, nuk justifikohet, do dënohen, por ama nuk mund të legjitimojmë edhe tradhtin. Jo, pa dyshim, ë. Edhe tani është pak e turshme kjo. Tani, unë të them këtë. Çifti e ka në dorë. Hajde të flasim për tradhtin në kohët e sotme, si te burri, edhe te gruaja dhe të mos e ndajmë me gjini. Tradhtia nuk ka emër, ë, nuk ka gjini. Bashpo, sepse kanë ato. Atëherë, një vajzë 17 vjeçare që shkonte në punën e saj. Tradhtia Gulsen, gjithmonë faj ngelet jetim. Askush nuk e mban përgjithësisht, ishte faj. Jo, hajde të flasim pak për fenomenin. Do të flasim për fenomenin. Atëherë, e marrim nga pika 0, një vajzë 17 vjeçare që shkonte në punë. Po. Aty pranë punës së vajzës kishte lokalin vjerri dhe vjera e ashme e kësaj vajze. Po. Zonja në fjalë vjera shikon një vajzë 17 vjeçare, të paraqitshme, pa njohur fare, i troket në shtëpi, i mbushin mendjen 17 vjeçares që djali im është i denj për ty. Po. Dhe nuk i lënë hapësirë shtetit. Të konsumojnë martesën, sepse ti e dëgjove. Vetëm një muaj kam qëndruar, thotë. Unë dëgjova njërën palë. Edhe palën tjetër do ta kemi, Gulsen. Kur ta kemi palën tjetër, pa diskutim, do t'i japim hapësirë të gjithëve. Nuk justifikoj edhe palën tjetër, por ama do duhet kemi parasysh. Se unë kam folur edhe me prindrit e vajzës dhe kshu e japim versionin e tyre dhata. Që nuk e kam konsumuar martesën një muaj sa ai më shumë rrinte jashtë se sa vinte në shtëpi. Bashfajtor të gjithë pa përjashtim. Po më bashfajtor të gjithë. Se kur kalon 18 vjeç, je me zotësi të plot juridike dhe veprosh. Ajo çfarë ka ndodhur kësaj vajze sot? Kush merr përsipër që vajza ndoshta nuk arrin në ekstrem. E pat se po fletën edhe. Nuk është informuar që ajo ka këto të drejta mbas 18 vjeç. Urdhëro. Ndoshta nuk është, nuk e di. E di. Po flasim për zonat të dëgjove, të përgjigjet strikte, qarta shumë mirë, edhe bushon të zona që janë në realitete akoma të dobta. Jo, ndier kish, po pse mos të dyshon? Po flasim akoma që jemi në vitin 2022 dhe gruaja e shtëpisë që kam thënë do ta them në shtëpi. Gratë nuk janë prona të askujt. Po jemi pra se rasti i vajzës është që jemi akoma dhe po shihet si prona e familjes së burrit. As tradhtim nuk e justifikojmë. Kush don të bëj jetë të dytë ose të tretë edhe të një nate, të ndahet. Shqip. Nuk justifikohet tradhtia.
Nuk ka justifikim traktia. Unë jam dakord që nuk justifikohet. Por edhe këto veprime, vajzën ashtu si janë futur edhe kanë publikuar, të denohen edhe të shkojnë marrë dash problem nëse ka mundësi të marrë. Si duhet kishin vepruar njerëzit e bashortit të vajzës nëse për të minimizuar edhe pamjet, edhe dhunën, edhe gjithçka tjetër. Tani vjerra që kanë të drejtë të kenë çelësin në shtëpisë. Tani ato janë pronar tani, thuj pronar tani mos kesh çelësin e derës tani, çfarë të mund tani? S'mund ta. Po mirë, ku do lahej kjo vajza 20 vjeçare? Ku do kryente nevojat e saj? Ajo vajza, me kush i jep të drejtën këtij personi? Ajo vajza, kur është një 20 vjeçare brenda saj banese, atë marrëdhënie ka gjuar. Veti e pronari. Çdo vajzë tjetër ka gjuar në atë familje që kur e kanë marrë atë vajzë. Mi pra jam bërë shërbyese në atë familje tot. Është një martesë pa konsumuar, është një martesë pa, s'ka asnjë lloj konsumimi martesë. Ajo është marrë në atë familje. S'ka kuptim. Ajo është pra ai djalë në Gjermani çfarë bën? Kjo vajzë në Shqipëri çfarë? Po s'ka qëllim, kanë humbur atë qëllimin e martesës sipas. Mi pra janë dy të rinj, një 30 vjeçar dhe një 20 vjeçar. Po kanë humbur atë. Ka nevoja këta të dy? Asnjë nevojë s'kan. Asnjë nevojë s'kan. Cili ka zgjedhur njërin në Gjermani, tjetrin në Shqipëri. Edhe nuk kanë asnjë nevojë fiziologjike. Kemi disa rrugë ku kemi marrëdhënie midis një çifti, ata njëri tjetrin vendosin disa kushte dhe para kushte. Tani këta, as para kushte si kanë vendosur, as kushte. Dhe secili ka bërë jetën e tij. Jemi shumë të qartë. Në rast të konkret, vajza nuk ka qenë atë kushte që të kërkonte që të insistonte për shumë gjëra. Vajza ka qenë një natyrë brish, ka qenë një natyrë mbyllur. E dëgjova. Dëgjove, po do ta dëgjoje më me. Tani dëgjoj, po unë se justifikoj. As dhunën as trafikun. Në qoftë se mbas këtij incidenti do diçka me vajzën kurse. Kush e mban përgjegjësinë? Dhuna që është ushtruar. Kush e mban përgjegjësinë? Për kë? Ëh, në qoftë se vajza arrin në ekstremitet. Kush do ta mbajë përgjegjësinë? Të dy bashkë mbajnë. Të dy, të barabartë. S'ka, nuk e ndaj dot. Do me thëmë, se ngrejmë zërin pas një ngjarje ne, kur duam t'i bëjmë analizën ngjarjes. Jo. Në këtë studio kemi trajtuar ngjarje shumë të rënda. Shumë të rënda. Fenomene shumë të rënda. E drejt. Deri në ekzekutimet e grave dhe të vajzave. E drejt. Shqyqyr këtu që s'kishim ekzekutim. Mirë, më kush më garanton sot që ajo vajzë që është kthyer në familjen e saj, që babai nuk e shikon në sy, që e ofendon me fjalë nga më të dhurat, kush më siguron jetën e kësaj vajze mua sot? Se vajza sot nuk është në një qendër riabilitimi. Dikush më fton edhe futem te spitalit. Unë dikush më fton edhe futem te dera. Këtë të konceptojmë pak. Që personi ka bërë një iniciativë, pa viktima e quajtur nga dhuna e familjes së brendshme që është dhunuar, ka ftuar dikë të shtëpisë. Nëse 20 vjeçaria ka bërë një gabim. Këtë e pranojmë të gjithë. Po janë bashfajtorë. Se ka gabuar 20 vjeçaria? Sa 20 vjeçare ke sot që gabon, a ka gabuar edhe bashorti i saj në Gjermani? A gabojnë gjithë të rinj sot? Gulsen, të lutem tani se po flasim për. Ku në Librazh të bëhet natë? Në Librazh shkojmë vend tjetër, shumë thjesht kjo. Ku të shkojmë? E kupton ti ekonominë shqiptare që ne jetojmë akoma me Gulsen? Ne që tradhtohet atje. Jo. Ne po themi që ka gabuar. E ke gabim tu Gulsen. Se nuk është përqeshur. Është kam gabim. Do të thotë, e ka shumë gabim. Për gocën është absolutisht fare. Po flasim për zonat të vogla të qytetit të Shqipërisë. Unë dua të garantoj jetën e asaj vajze. Kush e garanton sot? Pavarësisht gabimit që gabon. E garanton që të ndjeki kallëzimin penal të bëjnë pranë gjykatës aty ku është komisariatit. E para. E dyta, kush duhet ta bëj? Pra se i dashuri ka thonë duhet ta bëj vajza. Ajo duhet ta bëj sepse në rastin konkret ajo ka 10 vjet. Po ai është dhunuar në video. Ai mund të bëj sepse tani ai është viktima akuzuese, pra ai duhet ta bëjë me iniciativën e vet. Me iniciativën e vet edhe djalin. Iniciativën e vet, pra. Dalim në një hapësirë publicitare që ndrojmë ti argumenti dhe rikthehem pas pak. Ka pasur debate në fakt gjatë kësaj hapësire publicitare midis specialistëve të studios së emisionit Me Zemër të Hapur. Bijem dakord për pjesën e dhunës, por nuk bie dakord pikërisht edhe për tradhtinë bashkëtorë. Kam pasur mendime të kundërta si psikologë ashtu edhe avokati, të cilat kanë mundur të shprehin edhe gjatë transmetimit të pjesës së dytë të emisionit, por do t'i dëgjojmë debatet e tyre edhe në këtë pjesë të tretë të emisionit. Lidhem me 20 vjeçare në këto momente, sepse kemi zbuluar një tjetër detaj gjatë hapësirës së fundit publicitare. E dashur më dëgjon? Nuk e di e kam vajzën apo jo. Atëherë dëgjoj zilen dhe jo zërin e vajzës. Të lutem më kaloni zërin e vajzës. Atëherë e kam vajzën apo jo? Sa të bëhet vajza gati,
Ndaloj me avokatin, Gylcen, edhe një herë të mos i japim këto nota, sepse as unë dhe as Marcela, por as ato që na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë, që janë besnik të këtij emisioni në 18 vite e gjysmë, kjo studio e ka mshuar shumë fort tradhtisë bashkëshortore. Kemi folur dhe pothuajse kemi çdo ditë, dhe ti je pjesë prej disa kohësh e kësaj studio dhe dënojmë tradhtim bashkëshortore. Edhe vet vajza në një farë mënyre tregoi një lloj pendese, por kjo ka qenë zgjidhja ime. Sepse kjo ka qenë jeta ime dhe për jetën time dhe për fatin tim kanë vendosur të tjerët. Dhe kemi shumë 20 vjeçare sot, edhe 17 vjeçare dhe 18 vjeçare, por dhe 25 vjeçare, cilat nuk e zgjidhin dot fatin e tyre. As të studiojnë, po duhet shkojnë të punojnë se familjen e ka të varfër. Parat edhe mbas martese duhet t'ia dërgoj familjes. Domethënë janë sa pakte që i bëjnë të rriturit Gylcen. Tani ju i vendosët të gjitha në një. Unë po mendojmë të bëj analizë. I veçoj. Jo, nuk bëjmë analizë, bëjmë gabim. Në qoftë se i vendosim të gjitha bashk një vajzë dhunuar që të marrë një person me detyrim, është dënueshme nga ana ime. Një vajzë e cila të lej shkollën edhe të shkojë të martohet është dënueshme nga ana ime. Një vajzë e cila të dhunohet nga bashortin natë ditë është e dënueshme nga ana ime, edhe i them edhe të gjitha vajzat dhe gratë të kësaj të Shqipërisë të dalin dhe të protestojnë edhe të thënë realitetin. Dhe mos të fshihen mbrapa imazhit të hipokrizisë së kësaj shoqërie e cila mos na dëgjoj komshiu. Pra, kush e ka jetën në dorë të vajzave dhe grave shqiptare sot? Nuk ka kjo ngjarje që ne po diskutojmë sot, nuk ka lidhje me dhunimin e vajzave. Të drejtë vendimtarje, familja ty të detyron që ti duhet të martohesh me këtë djalë, sepse vajza, më fal, po flasim për zona të thella të Shqipërisë që besoj se ti nuk pas ke informacion fare se si funksionojnë familjet shqiptare që janë akoma me mentalitet patriarkale. Jo, jo, duhet të jemi mirë informuar sepse kjo është një temë tepër delikate dhe do tepër kujdes në çdo analizë, çdo fjalë që diskutojmë, si unë edhe ti bashkë. Po flasim për raste që rast nuk po flasim. Jo, nuk justifikohet. Është dënueshme. Po, është dënueshme, po i dënojmë në këtë studio. Pa dëshirën e tyre, sepse janë të detyruar të martohen, sepse ashtu thot baba i shtëpisë. E kupton ti akoma që ne jemi akoma në vitin 2022 dhe martesa do të jetë me dëshirën e babait apo xhaxhait. Dhe kjo është fati asaj vajze, sepse nuk e kundërshton familjen. Edhe sot nuk e kundërshton familjen. Kjo vajza. Dhe e di çfarë na tha gjatë hapësirës fundit publicitare, kur ju po debatonit me njëri tjetrin, që sot ajo nuk ishte asnjë telefon celular në dorën e saj. Domethënë e kanë rrethuar që me botën e jashtme të mos ketë asnjë lloj komunikimi. Që mos të dhunohet psikologjikisht më. Pse? Mbaroi e bëri çfarë bëri, tani mos dhunohet, mos ket presion nga të jashtme. Mos lexoj mediat, mos na dëgjoj edhe ne, e kupton se mund secili nga ne të jap një mendim ndryshe. Po mirë. Edhe të futet në një botë tjetër, një depresion. Shumë mirë e kanë bërë këtë gjë. Gylcen, ne tham se është parandalim. Atëre, ne tham pak më përpara që ato nuk kanë bërë me atë kontekst, trafia nuk ka gjinie, ka parandaluar se mund të ketë ndikime psikologjike. E kanë bërë thjesht nga. Do të flasësh ndryshe nëse do traktonte një botë. Po sa herë kam thënë që një mashkull ka traktuar gruan e vet. A e kam dënuar unë këtu? A e kam dënuar? Gjithë të njëjtën gjë do bëhet edhe me kudo. Nuk ka justifikim. Tradhia nuk justifikohet. Nuk po flasim për tradhinë. Po flasim për shkakun e tradhisë. Sepse ju duhet të kishim mbrapa njerëzit e familjes e vajzës. Kësaj do të thotë djalit. E thash, shumë duhet të kishim vepruar. Më thuaj ti si do të veprojmë. Do të kishim marr vajzën, sa ata e dinin më përpara, do kishim marr vajzën, do kishim marr djalin e tyre, thonë hajde ti nga Gjermania. Tu situatë nuk e shikoj mirë, edhe ju ndauni se nuk ka më kuptim qëllimi i martesës tuaj. Atë kulturë dhe atë çështje emancipimi kanë, unë nuk mund të komentoj arsimimin e tyre apo mënyrën e tyre se si perceptojnë gjërat. O Gylcen, në qoftë se kishin nuhatur, të lutem, në qoftë se kishin nuhatur tradhtinë e pafalshme të nusës së djalit. Ata e kishin nuhatur përpara. Çfarë duhet të bënin ata? Të mblidhin gjithë ato veta. Pas kam pas kohë të thrasin edhe fqinjët. Ato e dinin më përpara. Të marrin edhe sendet e forta në dorë, të marrin edhe një aparat celular. Ata e pastan menduar. Ata e dinin më përpara, po prandaj. E dinin, po çfarë duhet të bënin pra? Po s'kishin, është momenti. Kush janë veprimet më qytetare të mundshme? Ato nuk ishin veprime qytetare. Në qoftë se ne shikojmë video, nuk ishte veprimi qytetar. Po çfarë duhet të bëni? Po s'kishte mënyrë tjetër që ato të reagonin, se në qoftë se ajo është dhunuar. Sa ti dëgjohet në një moment që Vjera i thotë që ne edhe të kishim paralajmëruar dhe na i kishim mohuar.
Pra, ata e kanë kapur në flagrancë, po thjesht fillon të interpretimi nga pala tjetër, e kuptua tani? Prandaj nuk mund të vendosim gjithë vajzat të Shqipërisë në një kallup. Urdhëro, nuk mund të vendosim gjithë vajzat. Në këto momente nuk vendosim vajzat të tradhtia, vendosin tek jeta. Alo, përshëndetje. Dëshiruar të zgjedhin. Përshëndetje. Ose çoni gabim. Jam me vjerrin e vajzës në lidhje. Përshëndetje zonj. Zonj, përshëndetje. E kam zonjën në lidhje telefonike, ju lutem. Me sa duket ka dëgjuar debatin tuaj dhe është larguar zonja nga, nga kjo lidhje, i lutem Manilës ta telefonoj nga një numër tjetër telefoni, të flasi para prakish me zonjën, të kuptoj dhe ajo se kush jemi dhe çfarë kërkojmë nga zonja, sepse ka dëgjuar debatin në studio dhe nuk ka dashur të flasi. Dëgjuar, po dhe ne duhet dëgjojmë edhe versionin tjetër. Unë kur vi komentoj këtu, komentoj jo fenomenin, rastin konkret. Në qofë se të flasin për rastin. Jo, është gabim. Jo, nuk është gabim fare. Është gabim, e di pse është gabim. Sepse unë nuk mund të vendos përpara kësaj vajze që ka bërë këtë veprim të turpshëm për mua, edhe po të ishte mashkull, akoma më keq të turpshëm, por nuk mund të vendosim gratë dhunuara të krahasojmë me këtë. Jo, gratë dhunuara me këtë. Nuk i krahasojmë. Nuk krahasojmë ato të cilët janë të dhunuara. Kanë heshtur sepse kanë atë familje patriarkale. Ka gratë të nusës, nuk është veprim i duhur nga ana e familjarëve të bashkëpunës. Po nuk është veprim, thashë, okay. Është e dënueshme. Atëre veprimet ligjore që duhet të ndjeki vajza, por edhe pala tjetër. Vajza ashtu derisa ka vajtur në kohë. Do dënohet zgjidhja e martesës me sa duket me fajsi. Tani nuk e di, kjo është paditësi e zgjidhje. E vërteta paditësi e zgjidhje çfarë do të bëjmë. Po? Nuk është rruga e tij. Normalisht në qofë se është me zgjidhje martese me fajsi, sigurisht fajsia do bie mbi vajzën. Po, vajza pastaj për veprimet që kanë bërë familjarët e bashortit? Sigurisht është ndjekje penale, do të bëhet të dhuna në familje, sepse sigurisht ka dhunë familje, ka kërcenim, ka lloj-lloj diskriminim, shpërndarje në rrjetet sociale, të jetës private. Ka cenim të drejtës së familjare, ka çdo lloj vepër penale që në qofë se i referohemi. Por, pra, po t'ishte të reguar pak me matura e familje, të pak të nuk do kishim një familje me shumë persona të dënuar, për gjitha këto që ti rështove? Rasti konkret, i kësajt familje për mua ka, ka vend për të diskutuar. Okay. Për rastin konkret. Për fenomenet, ju lutem. Atëre, e kam zonjën në një lidhje të drejtë për drejtë, është Vjera 20 vjeçares, përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Në radhë parë falenderoj që pranove ftesën e emisionit Me Zemër të Hapur, jam Evisa Meti, drejtuese e këtij emisioni. Çfarë ka ndodhur me ju dhe me nusën e djalit? Me nusën e djalit? Po. Po për çfarë i bëni këto pyetje? I bëjmë këto pyetje sepse kemi video të zonjë të cilat janë shpërndarë nëpër portale dhe duhet kuptojmë se pse është dënuar kjo 20 vjeçare, pse ju e keni ofenduar ju dhe bashorti juaj, nëse ajo tradhtonte djalin tënd. Kush i shpërndau videot në portale? Videot nuk e di, kush më ka marrë nga telefoni, nuk di gjë fare, unë kam kaluar si vet, nuk jam mirë. Nuk jeni mirë. Po të shprehen. Asu nuk e pritja gjote, kanë dashur gotën tim, kanë 2 vjet të gjithë që e marr. Edhe ajo tregoi pak më përpara në këtë studio që ka 3 vite që nuk e konsumon martesën me djalin tuaj, vetëm një muaj, ku djali më shumë rrinte jashtë thotë se sa rrinte me mua në shtëpi. Po shumë e jemi në gjithë me emigrantë, janë hajtë dhinte, në të mërë të dhime, ti të punon. Po pse nuk e mërë të djali në Gjermani edhe vajzën? Në gushë, këtë mjetën, nusë, dhe jasë përshin të ishte në punë, dhe të tamirë që atje, pa ajo e bonë në shumë, unë nuk e dhisa të te. A kishit në hatur ju të ratin e vajzës? Po, dy jatë para dhe i thashë, o ma u thashë dheja lartë, të mishë dheja, jo, pa dheja ime jo, të më kam qëmë në gjuhë. E në dy të thashë, o birë, një zhurë, më rukë tuk lartë, ka no. Jo, nuk di gjo para. Pasaj, vetë i tjeshtë, e kala maj vetë, që të limesh. Zonja, atë natë që ju keni shkuar, keni qënë në ti, bashorti ju, djali, disa fqinja ty, me sende të forta në dorë, duke e gjiruar djali jotë, Pse duhet të ndodhte ashtu? Ju shkonit, e kapnit, thristit familjarët e saj, por ju ta demaskonit në atë lloj forme. E kapëm, se një mena, e di si e ka një mena, se di shumë të anta shohen, ta kemi shumë gru që të ishte, edhe i bon një foto, pra si që nga beson dhe shumë që të kishe ma të. Pra ju e përjashtoni faktin që ju i keni shpërndar vetë në media
ato video të pa precedenta? Kur në botë, pasi video janë shumë të... Ato video i ka dhe policia e Librazhdit? Nuk e di, ato video që janë qërë toshin që mbrohen nga policia. Ima nuk e di. Po, në këto dy vite e gjysëm, si keni shkuar me vajzën? Mirë, shumë mirë nuk kam. Keni qënë të knaqur? Pasi gjohë, shumë me knaqur, doshja si gotën time, doshja dhe ma shumë të s'kam dhe gota, një ato kisha të shpia. Zonjë, vajza të regoj pak më përpara që përpara dy vite e gjysëm, duke qënë se ju keni lokalin të këvëndi punës të saj, ke qënë pikër i shti që e ke parë vajzën dhe e ke zjedhur atës si nusën e djali tëndë. Po, shumë mirë, po, po. Edhe qënë e bashkë edhe unë, të dë, pistëm, në regull, u fejua, me zjatetën, në gjithë të në gjona. Po djali si e përjetoj ku i shkuan pamjet në Gjermani? Mësë në pyrë, që shumë, shumë, shumë keqë, mësë në pyrë të fare, dhe ka la majdet dashma dhe të të qëja. Mirë, gjatë kohës që unë të kam pasur në lidhje telefonike, në lidhje paralel është edhe nusja e djalit, i ka dëgjuar gjithë pretendimet tuaja. Ti ke diçka për t'i thënë asaj? Së më doni sa qau nga mëjmi, sa i qau nga eri, së më doni atë. Së së më toshte, e ty ta qune në dirë patët në gjoj gjoma. Patët në gjoj gjoma. Nuk e di, nuk e di, se të qarë patë nuk e di. Okej, pyesim vajzën, ndërkohë, e kam vajzën të lutem, Marcel. E kam vajzën? Më dëgjon e dashur? Po. Ke për t'i thënë diçka vjerës tënde? Vjerës time e kam për t'i thënë, sepse pse ma bërja gjë, t'ke turp, kajsh. Turpë në ke, vetë në dyqe, ku ta t'jetë i shtip, se ta ka nuk, ta për në oshë. Tani, pse ma bërja, si është, disidojnë, dhe ma bërja të modjo, po... Kej për të parë nga zote, ka që për temë? Po të kemë një lonë, po të shafë nga zote. Gjove? Gjise si, do vazhdojë të rruga ligjore për të dyja jo. Te do di une. Te ma fërë të gjo, po të përfësh nga zote, dhe shëfë zote ose matë. Okej. E dëgjojmë pak edhe psikologen, Marcela, bëj pyetjen se duhet ta mbyllim. Jo, kisha një pyetje për Vjerrën. Po, për zonjën, po. Gjithatë situatën që ndodhi normalisht që është një turp i madh, qoftë kjo ndodhi që ka ndodhur normalisht edhe për vajzën, se nuk po e bëjmë të pafajshme, por duke ditur që ajo është një fëmijë dhe ti si nën që je vet, në vend që ta afroje dhe ti tregoje që ajo po gabonte, mund ta kishe hequr nga ajo rrugë që ajo kishte marr, por në fund fare çfarë përfitove? Ti është duaj një përgjigje, që farë përfitove në fund? Që ti shkove në dhomë, e filmove, do një ta vristin, ta bulizonit, do më thënë e keni bulizuar në gjithë Shqiprinë me video nga më ekstreme, se ajo fundja fare është një vajzë 20 vjeqare. Ti e ke marë në shpi që në moshën 17 vjeqare aty. Dhe ti po thuaj se keni kaluar në fazat më delikate, ajo është mësuar nga ty kandidatë dhe varet çfarë afirmiteti ka pas nga ty, varet nga afirmiteti ka pas nga bashorti yt apo dhe nga djali yt. Në një marrëdhënie që nuk është konsumuar, në një marrëdhënie që djali yt ka ardhur në këto vite 2-3 herë dhe nuk ka konsumuar asnjë ditë martese me vajzën në fjalë, dhe çfarë ti si nën e mirë, po të isha aq nën e mirë dhe ti dhe bashorti yt, do ta merrnin vajzën dhe kur ajo ishte gabim të ulqit dhe të diskutonit, jo të bëni këto gjëra ekstremist që keni bërë. Në fund fare, çfarë përfitove? Përfitove gjë? Ja, ta marrim përgjigjen e zonjës. Zonjë, më dëgjon? Unë gjë nuk përfitova, a më dha këtu e të përdo se më thunë e thasë, të lutë më dhjë, hapë dera lënë, përshëtë gjë. Nuk është e njëta gjë, si thua u hapë dera zonjë, me një... E kam nuhatur dhe e kam paralajmëruar, thot zonja. Absolut Bashkëfajtore të dyja. Bashkëfajtore. Edha ju e cila balkon, edha ju e cila thot. Bashkëfajtore, sepse njëra... është ndesa e saj në mosh, edhe do ta merë të ulesh, dhe ta orientonë në rrugë të drejtë. Jo ta diskriminonë dhe ta terrorizonë dhe na të pikë. Vjera vetë nuk e bullizoj. Vetë deshte dhe bullizoj. Qa i bëri Vjera? Qaj bërim, qaj, e leta doj. Jo me të gjukil, se në të lukë. Vetëm ato viti që ka ndalë në përjetët sociale nuk falë. Ja tani, të gjithë që bërjetët sociale. Atër, ta mbjuk të emision, apo ju se më interesojnë personajet. Atër, flasë, me zonjën... Vetëm ajo është gjëja aktimo makabër, që po bërë. Komentoni që do doni. Po mirë, të mësë folë. Flasë pak me zonjën, me Vjerrën e 20 vjeqarës. Zonjë, ke diçka të fundit për të më thënë? Nuk e di, kam, po? Edhe i traftuar edhe viktim. Pa, ecë, ju dhe po. Ma je pak të akupte. Nuk e di gjoj zonjën fare, ju lutem. Pak më respekt. Bo respekt kemi. Ju lutem,
Edhe një herë zonjë, të lutem se nuk të dëgjova. I kam nejtur në kam, kam 10 gjysën, jemi një ufë. Për do gjohë, flitë të të po, dhëjtë atë po, du bleni këtë po, du një atë po. Asë një nuk e ka për shqeva, asë unë e asë unë atë një, asë nuk e mi zonë atë për gjotare. Për e ta, për bleni një zhurë në mërë, që ta do të më për me ajo. 20 vjeqarja ka pretenduar gjithmonë që ju e keni shfridzuar si një shërbyese në atë shpi. Nuk e kam shfridzu, fa e bimbe nga puna, e të një rritë e shplovë, njërë të të shplovë, hajde poshtë. Për ju një të ndatë në të duqa bunda të latë, a në shplovë, ka rritë në të lepa, e të vetat. Po jo i vini, me gjitha të do vendosi gjukata ta shmo për divorcin e tyre, unë të falenderoj që të kisha në këtë lidhja. Lidhe me 20 vjeqaren, e dashur më dëgjon? Po. Ke diçka të fundit për të më thënë ta mbyll këtë emision për ditën e sotme? Thjesht kam diçka që video të lutem do të fshihen, do të bëj denoncim për ato njerëz. Po vjerën gjithë. Ne nuk kemi shfaqur asgjë, i kemi videot e pa censuruara të plota, janë pamje shumë të rënda. Mua më vjen mirë që ti e jep këtë mesazh për gjithë ata kolegët tan, për gjithë ato media, për gjithë ato portale që kanë shpërndar këtë video. Të falenderoj e dashur, do jemi bashkë në kontakt për shkak të gjendjes tënde të rënduar dhe riabilitimit që të duhet në një qendër dhe të gjitha masat që duhen marr. Faleminderit edhe një herë, falenderoj avokatin, falenderoj dhe psikologun, falenderoj dhe gjithë ata që më kanë ndjekur ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë në televizionin News 24, në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për gjithë mbështetjen tuaj që jepni në rrjetet tona sociale në Facebook dhe në Instagram. Aty komentoni në lidhje me këtë temë shumë delikate, vetëm të lutem, të gjitha komentet të jenë me etikën përmbajtëse, me fjalorin e duhur, sepse për ndryshe të gjitha do të censurohen ato që do përdoren një fjalor jo etik. Si mund t'i japim ndihmën e duhur kësaj 20 vjeçari cila ka gabuar rënd, ka tradhtuar, por edhe veprimi dhe shpërndarja atyre pamjeve të rënda dhe të asaj videoje, komentojini në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur dhe aty mund të denonconi dhe rastet tuaja për t'u bërë pjesë e kësaj studio. Emisionin e plotë gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube, emisionin me zemër të hapur. Kjo është faqja jonë zyrtare dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat tonën. Bashkë ndajemi këtu për të u ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshim.